administrative. Și noi am găsit că sunt Ken Haas, rëndësit ashtu. Strategie, normet sa të kryohen për mënyrën duar, ti regulloj të probleme. Sidomos, sensibilizimin e opinionit duar edhe të këtërit edhe me pas vëmendin e të rive në raport me edhe profesori, edhe arnisi, edhe besoj pajton të gjithë. Qeveria e Republikës Kosovës, me vendimin e saj për ta themeluar task force-ën antinarkotik tek të rit, ju është bashkangjitur vendeve të botës në luftën kundër dukurive negative, në këtë rast në luftën kundër narkotikëve. Unë jam shumë i lumtur që në qeverinë e Republikës Kosovës, së bashku me shumicën prej bashkëmushatarëve me juve dhe me gjeneratën e vjetër, në të ardhmen, duke harmonizuar kreativitetin e të rinjve dhe provojën e gjeneratës së vjetër në luftën kundër narkotikëve dhe fuqizimin e gjeneratës së re për një gjeneratë të shëndosh me aspirata evropiane aty ku synon Republika jonë të antarësohet. Gjenerata re edhe më parë, por edhe tani ka dëshmuar se janë të gatshëm, kanë përgatitje, kanë vullnet dhe kanë njohuri, pothuajse ose thënë më saktë, kanë përgatitje, njohuri njëjtë si bashkëmoshatarët e tyre evropian. Ne jemi të edukuar, të arsimuar dhe kemi një kulturë, një traditë, kemi një qytetëri aktive, por aja që na dallon nga bashkimi evropian, nga kohanikët tonë evropian, është liria lëvizjes, sepse na pamundsohet të studiojmë, krijojmë aktivitete, të jemi bashkë pjesëmarrës në forume dhe samite ndërkombëtare të rive, sikurse bashkëmoshatarët tonë në Gjermani, në Zvicër, në Francë, në Suedi dhe në vende të tjera. Andaj, sot në këtë bashkëbisedim që jam shumë i kënaqur që po filloj me juve dhe do ta vazhdojmë edhe me universitetet e tjera, me kolegjet e tjera, me organizatat, asamblet, kuvendet, forumet e të rive, në mënyrë që në përmjet këtyre bashkëbisedimeve të fillojmë fushatën shtetërore përveç që asojnë zyrtare dhe operimet me institucionet e sigurisë në Republikën e Kosovës, të veprojmë edhe në formën e vetëdijsimit në raport me narkotikët tek gjenerata jonë, në mënyrë që në të ardhmen përmes një vetëdijsimi kolektiv e që fatkeqësisht në Kosovë merr ko për shak të trendit të madh dhe jo vetëm në Kosovë, por kudo në botë që kanë marrë shpërndarja dhe konsumimi i narkotikëve, edhe në Kosovë na merr ko, por në një punë të përbashkët, institucionet, qeveria, shoqëria civile, sistemi arsimor, edukativ në vend, do t'ja dalim që ta parandalojmë shpërndarjen dhe konsumimin e narkotikëve të tretë. Çështja që trajtohet konkrete, çështja e sigurisë ndaj narkotikëve është një çështje sensitive dhe ju e thatë shumë mirë që lufta nuk është se të sjellë gjithmonë sukses. Dhe vendet më të zhvilluara dhe vendet më të fuqishme vërtet kanë dështuar dhe gjithmonë bën plane, strategji e tjera. Ajo çka duhet të kemi një shpresë të minimizimit të përdorimit të narkotikëve është parandalimi. Pra është çasja parandaluse. Fakti që unë njoh Kosovën shumë mirë dhe rajonin, jam gjithmonë krenar kur flas për Kosovën, sepse po të shohim aktorët që marrin pjesë. Pra institucionet siç është policia. Janë ministrit. Janë i përmendëm, janë dhe prindrit, janë dhe shoqëria, janë dhe nxënësit e tjerë e tjerë. Përsa i përket institucioneve, Kosova qëndron lartë në krahasim me vendet e tjera të rajonit. Ka një polici në nivel dhe vetëm raporti dje ishte në renditjen më të lartë, duke kaluar dhe vendeve të tjera të zhvilluara të Europës, përsa i përket aftësive profesionale që ka policia e Kosovës. Gjenerata më në mosh e ka kuptuar se pa gjeneratën e re
bashkë që jemi sot me AB, me juve, sikur se qysh kanë qëllimet, na shfaqni edhe mua këto, me qenë se çdo informacion që unë për Arnisin, ta falenderoj, mirë vazhdoni rrugën e juaj, sepse mendimet mund të rigjenerohen pas. Gjithashtu kemi edhe disa përmbledhje të vitit. Qo, Vatim Aluqi, jam student në Kolegjin Auto, administratë publike. Faleminderit, doktor.